Pasi që e morëm një kopje të zgjerimit të akt akuzës, normalisht e kemi kundërshtuar akt akuzën, për shkak se kemi konsideruar se prokuroria është përcaktuar më parë për disa vepra penale për të mbrojtërin tim dhe ne nuk e kemi mohuar mundësinë që mbrojtërin të pranojë njërin ndër veprat penale, mirë po me zgjerimin e akt akuzës të sotëm, atëherë ne nuk kemi pranuar fajësinë dhe për seancat e mëtutjeshme ne sigurisht se do të pranojmë për shkak se konsiderojmë se mbrojtërin është i gatshëm të pranojë vetëm për një veprë penale, por jo për tri vepra penale që e ngarkon tani prokuroria speciale, duke konsideruar se prokuroria speciale me rastin e zgjerimit të akt akuzës ndaj të mbrojtërit tim e që ka të bëjë me veprën penale organizimi dhe pjesëmarrja në terrorizëm ka marrë për bazë dëshminë e një të akuzuari tjetër, i cili konsideroi se për ta lehtësuar pozicionin e tij në shqyrtimet gjyqësore në procedurën penale ndaj tij e ka akuzuar të mbrojtërin tim pa të drejtë dhe gjitha përgjegjësitë e tij është menduar se t'ia bartë mbrojtërit tim. Thank you.